Nuk vi. E kush e ka rrugë të shapur këtu lart? A? Se di, Danja më duket. Roz, maro dur që hajde te Vici, te lopa. Maro dush që hajde ikim te lopa. Ça thotë ore? Mbaro dush dhe ikim te lopa të gjithë. Pse? Se me mjeli. Apo s'doni me ardhë? Po, jo. Po vi më vi, s'ka problem. Pa të ta hej! Po, jo si, ishte shtatzan. Po, lujti Vici. Sa muaj e mban shtatzanin lopa? No. Seriozisht? Po, si njeriu. Se e di që qentë e kanë 3 muaj më duket. Qentë e kanë më pak, kurse qentë e kanë 12 javë. Kurse... Jo, në veteriner. Nga brode e shëte. Veterineri. Ai, hongra një klip gjatë veterinerit. E, pse nuk kërkon kështu? Një stetoskop të ta sjellin. Dhe, ku ishe ti? Nga brodhe e Stëpan? Hë? Ku vërdallë? Ja, s'ka mundësi. Se që është një degenerim denti. A do me atë i pastron ti, a s'ke nga këto tjerë? Po të thash, po s'më besove. A thu pastron mirë me atë? A? Të thash, po s'më besove. Qa më the? Ha, si e mirë i ka këtu. Zemra, nuk është degenerim denti. E, po. Po bën mirë. E, po. Po bën mirë. Po vepron mirë kështu. Po fokusohesh shumë te qafa ti më tjerë. Shumë. Ma po jo, se po du me bo këta. Fokusoju në gjok së burë. Po du me bo këta. Po i ke bo këto, mos ba më shumë. I ke bo flok i ke këto, pash. Me ndreq shpine, po du bërë sërish a kështu. A peshe që si e.